Jemi rikthyer dhe japim insertin tjetër që kishim përgatitur në lidhje me historinë e djalit 15 vjeçar i cili është dhunuar nga policia pranë liqenit artificial për arsye se kishte shkelur rregullat e tretimit. Shohim materialin. Video e një 15 vjeçari që u dhunua nga policia pranë liqenit artificial të Tiranës, teksa kishte dalë me biciklet gjatë orarit të kufizimit të televizjes rreth 2 javë më parë, shkaktoi reagim në opinionin publik. Në videon amatore të filmuar nga kalimtarët, punonjësit e policisë ushtruan dhunë ndaj adoleshentit, teksa po përpiqeshin ta shoqëronin në komisariat. Sarandi Çobo doli nga rajoni me shenja dhune në trup, ndërsa u shpreh se edhe gjatë rrugës për në rajon policia ushtroi dhunë mbi të. Një prej katër punonjësve të policisë që dhunoi 15 vjeçarin është pezulluar nga detyra, por kur u duk se kjo histori po mbyllej, erdhi një tjetër reagim nga policia. Pak ditë më parë, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Ardi Veliu, u përgjigj përmes një video të cilën e publikoi përpara deputetëve të Komisionit të Sigurisë. Në atë video shfaqej nëna e 15 vjeçarit, Zaida Çobo, që sipas Ardi Veliut mbante në dorë një pistolet. Jo, është mamaja e djalit me pistolet në dorë. Por me sa duket, drejtori i policisë së shtetit nuk ishte informuar që ajo video ishte realizuar gjatë xhirimeve të një filmi ku Zaida Çobo ishte aktore dhe pistoleta ishte lodër. Me publikimin e kësaj videoje, Ardi Veliu paraqiti një fakt të pavërtet për para deputetve të Komisionit të Sigurisë. Drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit nuk u ndal me kaq, por guxoi të futej edhe në edukimin familjar të adoleshentit. Nga tregova këtë videon për të thënë se nga çfarë familje vjen ky fëmijë, sa i edukuar është, sa i është bindur thirrjeve të policisë, dhe tek e fundit policia si gjithmonë bëhet viktimë e ai djali është pavarësisht mosës, po është djali që nuk duat justifikojë më. Kjo deklaratë e drejtorit Ardi Veliu ka shkaktuar reagime të shumta në media dhe rrjetet sociale ku nuk kanë munguar kërkesat për dorëheqjen e tij. Aulona, koha është e kufizuar për fare të keq në lidhje me këtë temë. Çfarë të them? Të them që ke kuraje pastaj shkosh dhe denoncosh në polici? Kur në shumë raste pikërisht policët janë këto që ti shkon dhe tua kanë shkruar emrin tek muri dhe thonë, "Më për ka gjë?" Se s'ka gjë, s'është ndonjë gjë e rëndësishme, kështu që. Altini kishte në lidhje me këtë temë. Jo, kam dhënë. Edhe Denisa, po. Është një rast që ne kemi reaguar shumë mirë se është ai që ka dhënë pra këtë laptopin pa bateri dhe u detyruat lëvizja pak. Në fakt kemi reaguar me rastin, jemi duke ndjekur rastin. Dhe sigurisht kemi dhënë këshilla si për sa i përket familjes dhe çfarë ka ndodhur, sidomos ndaj nënës së djalit, por në mënyrë posaçme edhe ndaj vetë djalit që është viktima e torturës dhe dhunës policore. Altin, jemi shumë të kufizuar, të lutem, ti je shumë i përmbledhur me shumë pak, sepse duhet vazhdojmë të diskutojmë edhe tjerë, të lutem. Ajo që unë do thosha dhe që më t'i bie shumë shkurt, në qoftë se ka një pritshmëri nga ana jonë, janë dy momente kryesore. Momenti i parë është dorëheqja e drejtorit përgjithshëm të policisë. Ai ka kryer disa krime, ka kryer disa vepra në fakt, ka shkelur të paktën 4 deri në 5 ligje të qytetit shqiptar, dhe e dyta është dikush nga policia e shtetit ketë kurajin të dalë të kërkojë falje djalit të pari dhe të pa diskutim asaj ndërnë që është akuzuar në mënyrë më të shëntuar të mundshme dhe të pa drejtë të mundshme. E qartë. Denisa? Po. Atëre, kemi një figurë, një figurë që nuk do të donim të shikonim kur të një krye policit të Tiranës, në fakt që në kapërcim të kompetencave të ti, ka bërë pra ka patur një qasje në kundërshtim me gjitha regullat bazë, ka shkelur jetën private të një gruaje, ka cënuar jetën e tyre, ka bërë pra një, ka kryuar një precedent të rezikshëm për gjitha ata që duan të kundërshtojnë arbitraritetin dhe dhunën në çdo rast, duke mbyllur gojën në çdo formë dhe minimalja, zotria duhet të dojë të dorëhequr. Ka pasur shumë reagime, shumë reagime, pra dhe më keqja më e madhe që deputetët në cilën u relatua ky rast nuk kanë reaguar. Kjo është nënën e fëmijës, Saida Çoban, e cila ka njoftuar që do të bëjë një padi për drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit. Veprimi i tij duket se është pak i nxituar pasi në strukturat e policisë së shtetit ka specialistë të tjerë që duhet flisin për rastin, nuk i takon të kjo drejtorit përgjithshëm policisë së shtetit.
Por si duket. Pra, më falni, nëse do të thjerë, vetëm një gjë, vetëm një gjë, se mbase ju normalisht flisni nga ana ligjeve, po njerëzit informacioni i gabuar, si ka mundësi që të bëj gabime me këtë shembull, si të një shembull të tij jashtë kontekstit të një zyrtari. Skena që do të publikohet publikuar në rrjetin e saj Instagram, që nuk do donin të shihnim Rudina. Cili është shembulli që jep? Cili është shembulli që jep? Pra shembulli është që nëse ti po them, je një fëmijë që ke një baba me probleme, nëse ti je një fëmijë që ke një mamë me probleme, domethënë që ti meriton të dhunohesh, të përdhunohesh. Nëse ke biografi të keqe, ti s'ke t'ardhme. Nëse do t'jetë në gjykatë për ballë nënës së djalit, Zoti Veliu nuk do t'a ketë të letë. Kjo është ajo që dua ta mbyll. Pasi janë disa vepra që e rëndojnë, disa vepra që ai ka shkelur në ushtrim të kompetencave të tij, në kapërcim të ushtrimit të kompetencave të tij. U do kisha dashur sepse kanë shumë lidhje dhe historia e tmerrshme që ka ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës, sërish një tjetër polic që tejkalon kompetencat e tij, duke shkaktuar një viktim që është një histori tet prekse dhe tronditse. Po kam përshtypjen që s'kemi kohë ta transmetojmë materialin, më thot regjia nëse mundemi ta shfaqim edhe historinë. Nuk kemi, Denisa, le ta mbyllim me një fjalë tënde atëherë me që do të flasësh. Një fjali e vetme, se jemi në fund. Atëre, unë duat të ndalim ke një gjë që më ka bërë përshtypje ke ligjit posaçërisht. Pra, nëse vepruan mirë të menjëhershme duke arrestuar dhe ndaluar policin, gjë që nuk ndodh këtu. Pra, pam fytyrë në një shteti siç duhet, ndërkohë që kemi tjetër fytyrë këtu të policëve dhe qytetarëve që nuk penalizohen, dhe që krijoi një precedent të rrezikshëm çdo rast. Ati u pushuan nga puna dhe ka filluar ndjekja penale për policinë që kreu vrasjen. Me akuzën për vrasjen me paramendim të gratës së tretë. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Faleminderit që na ndoqët të jemi së bashku në programin e ardhshëm. Faleminderit Altin që ishe në Skype me ne. Faleminderit gjithëve. Mirupafshim.